Ministria e Punëve të Jashtme të Shqipërisë dënon ashpër sulmin e brendshëm të Iranit ndaj Izraelit për hir të civilve që jetojnë atje. Në reagim, ministria shkruan se sulme të tilla rrisin kërcënimin ndaj sigurisë rajonale. Shqipëria dënon ashpër sulmet e Iranit ndaj Izraelit dhe civilve të tij. Kjo paraqet një përshkallëzim të konsiderueshëm duke rritur kërcënimin ndaj sigurisë rajonale. Shqipëria solidarizohet me popullin e Izraelit dhe të drejtën e tij për të jetuar në siguri. Ne ripërsërisim thirrjen tonë për depërshkallëzimin e menjëhershëm. Mbrëmjen e një tetorit, Irani nisi mbi 180 raketa drejt Izraelit në shenjë hakmarrjeje për vrasjen e liderëve të dy grupeve militant, Hamas dhe Hezbollah. Ky sulm nxiti frikën për një përshkallëzim edhe më të gjerë të konfliktit në Lindjen e Mesme.